Tre gjërat që nuk duhet të bëni pas orës 21. Hulumtuesit kanë treguar se ata që pinë cigare vetëm para se të shkojnë në shtrat janë shumë të lodhur të nesërmen. Gjithashtu duan pirësit shpenzojnë më pak kohë në fazën REM sepse nikotina liron serotonin hormon. Mish për dark, nëse ju nuk doni që vakti të shqetësoj gjumin tuaj të fort, hani ushqime të tjera të lehta para gjumit. Tretja e proteinave në trup shpesh është punë intensive e vështirë ndërsa trupi është në një gjendje tjetër. Recipeta shumë të ngushta. Rrobat shumë të ngushta pengojnë ciklin gjumë duke çuar në një temperaturë të rritur trupore, si dhe duke zvogëluar nivelin e serotoninës. Pra ju rekomandojmë që të flini me pijame të rehatshme.